Dhe un kam tashmë në një lidhje të drejtë për drejtë Giuliano Skukon, ish futbollistin e Partizanit. Giuliano, përshëndetje. Përshëndetje. Shumë faleminderit që pranuat ftesën në radhë të parë. Faleminderit ju. Giuliano, jam shumë kurioze se si përgatiten derbit tek skuadra e të kuqeve, tek Partizani, duke qenë se ke qenë pjesë e tyre. Vetë fjala derbi është i fjalë që nuk ka nevojë për shumë gjëna. Po, çfarë bën te skuadra, stafi teknik, cilat ishin përgatitjet që merrni para një derbi? Ose ndoshta keni pasur ndonjë fjalë që ju ka motivuar përpara çdo derbi? Na trego diçka më shumë. Për drejtën derbit normalisht përgatiten më shumë nga ana psikologjike. Do të jesh shumë i fortë. Do ta përgatisësh shumë anën psikologjike. Giuliano, këtë vit të kuqit kanë vuajtur, janë mundur në derbi, edhe pasaj të derbi fundit kanë fituar. Si mendon se do të shkojë ky derbi? Duke pa e curin e dy ekipeve këto kote fundit, besoj që nuk kanë shumë dalim mes njëra tjetrës, them drejtën, por unë jam shumë i bindur që dhe Partizani këtë derbi do të merë. Si të duket Partizani dhe Tirana në raport me njëra tjetrën? Në Tiranë nuk e kam ndjek shumë, se kam parësisht rezultatet e fundit, por Partizanin e kam ndjek gati çdo ndeshje, kështu që besoj që lojën që bë Partizani është në avantazh. A mendon se ka ndikuar ikja jote dhe Bitrit nga Partizani për sa i përket paraqitjeve negative që Partizani ka pasur? Ka ndikuar, normal, unë them që ka ndikuar, sepse ishin dy titullarë të ekipit dhe nuk është pak tikë në... Tikin dy titullarë, por besoj që çunat që kanë marrë vendin tonë dhe po bëjnë mjaft mirë. E kuptoj. Mirë, Giuliano, në cilin prej shokve të tu ke më shumë shpresa se mund të zgjedhë këtë ndeshje? Mund t'i japi fitore? Këtë ndeshje, unë që kam shumë besim është Adroj, po ashtu dhe Telushi kam shumë besim, sepse është i vetmi lojtar besoj që e di që ka më shumë eksperiencë në derbi, në ndeshjet kundra Tiranës, besoj. Po, cili lojtar mund të zvendësoj Skukën? Cili mund t'jetë ai lojtar që mund të zvendësoj ty? Nuk e di, nuk mund të them, sepse janë 2-3 sulmus, kështu që kam fiksim Gjel Hatri. Mirë, si e parashikon të derbi, një rezultat, një parashikim nga ty duam? Unë them që fiton Partizani prapë 1-0. Me cilin rezultat? E? Rezultatin duam. Po pra 1-0. 1-0, me golin e kujt? Thjesht tjetë golin, kush do mund të apoj. Mirë, Skuka, si po të shkon atje tek Meds? Besoj se keni parë, nuk ka marrë një aftushë minuta, por është shumë e vështirë t'i kësh me një ekip tjetër një anarë, kur është ekipi i bëm, ekipi është i bëm, kupton? Por në ambientimi, gjuam, letëson shumë gjona dhe jam ambientu shumë. E kuptoj, ku ka pengu që t'ka ngellur kërë larguar nga Partizani, ndo një pengi viti? Peng që nuk e lashë vend parë kur i ka unë. Si e shikon vëndin e Kolelës në stolin e Partizanit? A me ndonë së është i duar e i për stolin e këtë kuqve? Pem se po, është i duar. Duar i paske në krasim me trajnera që ka pas Partizani, ma sa kam pa unë, është ndë më të mirë dhe flasim dhe statistika. E kuptoj, ndoshta në një të ardhme tjetër do të kthehej më të Partizani Giuliano Skuka, apo nuk do të bënte hapa pas? Tani... Sa i ka, do një prapë që të vi. Se jo. Edhe unë do doja shumë, për jo tani. Jo tani, së shky momenti. Edhe sa do të vënoj golit e Metz? Besoj që kur të vinë më shumë minuta. Kur të vinë më shumë minuta. Mirë, Giulio, shumë faleminderit, uroj shumë suksese. Faleminderit ju. Dhe shpresoj që të shënosa më shpejt atje. Dhe të marrë shumë minuta. Faleminderit. Faleminderit.